Zoti Kulluri, miratohet një rezolut të hënën, sot me shumë gjasa do të votohet nga majoranca Komisioni i Posaçëm Antikorupcion. Rithemelimi abstenon, Partia Demokratike gjithashtu, veprimi i duhur në gjykimin tënd? Pa tjetër, s'pari sepse nuk e kuptojmë që nevoj ka për të rezolut dhe për të komision. Pra nga ka lindur kjo nevoj. Komiteti Ndërkombëtar nuk ka kërkuar masa shtesë, ka kërkuar në gjithë raportet e veta të Departamentit të Shtetit që luftohet korrupsioni brenda ekzekutivit. Pa ma e ka përqafuar këtë rezolut. Një sekondë. Atëherë, nëse Komiteti Ndërkombëtar është i pakënaqur me SPAK-un, BKH-n, unë di që ata e mbështesin pa rezerva. Po, nëse do të bijem dakord se do të sulmoj SPAK-un, po. Të vetë. Po të paktën majoranca nuk pretendon diçka të tillë. Po unë nuk e kuptoj. Për shkak të ju si gazetarë, dini çfarë duan të bëjnë, se unë për vete kam një. Po patjetër, është një komision i cili do të ndihmojë në proceset integruese të Shqipërisë, do të plotësojë vakumin, hapësirat që në fakt kjo reformë e re me sa duket i ka. Atëherë duan të plotësojnë vakancat në prokurinë dhe gjykatën. Jo vakancat, hapësirin, vakumin ligjor. Po cilët? Ligjor, po s'ka vakum ligjor. Po ja, për shkak mund të diskutohet akuza e shpërdorimit detyrës apo jo. Një nga pikat. Po shumë mirë. Me që më pyet e mua. Atëherë, shkohet komisioni i ligjit, mirë se ja drejtësisë e kishim ministra, përgatisin dy të ndryshime në legjislacion, ti shohim nëse janë të volishme oportuna apo jo, pra në ndryshim në kodin penal, mund të kërkohet në ndryshim në çështjen e rekrutimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistem, meqense kemi vakancë të 35%, këto dy probleme, nuk shikoj probleme tjera që duhet vjet një komision të bëjë gjithë rezolut me 12 pika nga cilat kuptohet asgjë. Kem drejtën, jam krejtësisht i paqartë me gjithë një barë eksperiencë kam politik dhe kaj vite edhe si gazetar. Kisha e parë një jetimi që nuk kuptoj se çfarë po ndodh parlamentin shqiptar. Është një gjë pa objektiv. Pse? E them këtë. Sepse s'pari, nëse ekzekutivi do të luftojë korrupsionin, i ka gjithë instrumentat brenda qeverisë për ta luftuar. Edhe në pushtetin vendor, Këshillat Bashkiake, Auditët e Brendshmit Bashkive dhe prefekt e qarkut e kanë për detyrë të luftojnë dhe të kontrollojnë korrupcionin. Një. Brenda qeverisë, majorancës, çdo ministri ka detyrë auditi. Ekziston kontrolli brendshëm i kryeministit, tani e kanë çuar ministrin e drejtësisë. Ta kthej prapë aty ku e kishte dhe të luftoj korrupsionin te qeveria aty. Ktu problemi ti kush është? Problemi është që nuk ka vullnet nga qeveria për të luftuar korrupsionin, përkundrazi, kjo qeveri ka një mal me dosje korruptive që nga Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Ekonomisë, tek Mjedisi, tek Ekonomia dhe Transporti, tek Bashkia Tiranë, në disa bashki të tjera. Tu skandalet zënë dita ditës zëvëndin e një atjetës në përfaqit e para, dhe kush e ka fajnë për të punë? E ka kodi penal, apo kodi procedurës administrative? Jo, së shumë. Shqipëria ka legislacion shumë mirë dhe fushën prokurimeve, dhe për ankandet edhe për çdo marrëdhënie ekonomike në cilat në institucionet publike. Ligji i buxhetit shtetit është i krijuar në harmoni me këto, i bërë nga Banka Botërore e Fondit që në vitin 2000. Ligji për organizimin e pushtetit dhe organizimin e funksionimit të pushtetit vendor është një ligj shumë i mirë me gjithë strategjinë kombëtare të vitit 2001. Këta thjesht nuk duan ta respektojnë. Dhe për çfarë duan ta përfshinë opozitën? Të marrin opozitën ta përdorin si dekor për ato që bëjnë vetë keq. Ta zgjidhin vetë. Do të marrin përgjegjësi vetë për këtë çështje. Nuk është faji kodit penal.